Ish kryeministri Sali Berisha nis nesër zyrtarisht fushatën kundër kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha. Berisha e ka cilësuar turin e takimeve me demokratët, foltorja për një parti demokratike më të bashkuar, më të fortë e më të hapur. E nëpërmjet këtij turi, Berisha synon që antarët e PD-s të vendosin për fatin e tij në Partinë Demokratike. Paralelisht me këtë fushat ka nisur edhe mbledhja e firmave për organizimin e një referendumi, nisëm të cilën e ka marrë kryesia Forumi Trinor Demokrat. Vet Partia Demokratike dhe vet Forumi Trinor i Partisë Demokratike i detyrohet një sqarim dhe të mbajë një qëndrim kundër këtij vendimi që në gjykimin tonë është jo në lartësinë e duhur dhe antistatutor i mbajtur nga kryetari i partisë. Lëvizja e 30 anëtarëve të FRPD, sipas kreut Forumit Trinor Belind Kliçi, i cili nuk i është bashkuar kërkesës, nuk tregon një çarje të partisë, por ilustron faktin se brenda PD-s ka debat. Dhe besoj që demokratët do dinë të dalin edhe më të bashkuar me shumë diskutime të brendshme, përplasje idesh etj. Edhe më të bashkuar. A patëm sot një provë të përçarjes së forumit së parë? Nuk ka një përçarje, kam mendim ndryshe. Përballë lëvizjes së Berishës, qëndrimi i Partisë Demokratike është i kujdesshëm, po do vlerëson kontributin e Sali Berishës, duke theksuar se ky ishte një vendim i vështirë. Askush nuk e cënon dot kontributin dhe rrugtimin e lavdishëm të Partisë Demokratike krah profesor doktor Sali Berishës. Kjo është e padiskutueshme. Por të gjithë duhet të reflektojmë në këtë moment me një qetësi absolute për të mirën e demokratëve. Marrëdhënia me partnerin ton strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të jetë e pacënuar dhe në interes të çdo demokrati. E ndërsa debatet brenda Partisë Demokratike sapo ka nisur, ndarja zyrtare mes Berishës e PD-s është formalizuar, pasi në parlament Partia Demokratike ka depozituar listën e emrave të grupit të saj parlamentar ku Berisha mungon.